Dita e pare shitjes së teksteve shkollore pranë shkollave ka nisur me probleme. Paketat e teksteve shkollore nuk janë shpërndarë të plota, ndërkohë që prindrit dhe nxënësit thonë se nuk kanë marrë asnjë informacion për datën e saktë të marrjes së teksteve që mungojnë. Ndërkohë drejtues të Ministrisë së Arsimit garantojnë se këtë vit nuk do të ketë mungesë tekstesh, duke theksuar se shtëpitë botuese që nuk do të respektojnë afatet do të penalizohen. Pasi blejnë tekstet, nxënësit dhe prindrit kontrollojnë titujt në listën e librave që është afishuar për çdo klasë, ndërsa vënëresë e disa prej tyre mungojnë. Një ndër tekstet që nuk ka mbërritur pranë pikave të shitjes pranë shkollave është anglishtja. I vëmë klasë të 9. I ke marrë të gjitha librat, ishin të gjitha? Vetëm më mungonte gjuha angleze. Sa kushton? 34.900, pa gjuhën angleze. I ka marrë pothuajse të gjithë librat, vetëm se vetëm librat që nuk kanë ardhur nuk i ka marrë, të thretë në anglisht dhe fytyra e punës së anglishtes. Ju kanë thënë kur do t'i merrni? Nuk na ka thënë kur do t'i marrim, asa vetë nuk e dim. Shitësit e librave nuk shpërndajnë asnjë kupon tatimor, edhe pse rregulloria e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës përcakton se pajisja e blerësve të teksteve me ta është e detyrueshme. Një tabelë afishuar lajmëron prindrit se nuk duhet largohen pa u pajisur me kupon tatimor, por ata shprehen se nuk e kanë marrë atë. Po, mungojnë disa libra. Tani nuk na i thon sa mungojnë, por gjejnë vetë sa mungojnë. Të pajisës me kupon tatimor? Nuk na dhan kupon tatimor. Jo, nuk janë të gjitha tekstet. I mungon të gjua fronga dhe anglezja. Anglishtja. Edhe vjet kjo pun ka që nuk e dim. Kategoritë e fëmijëve që do të përfitojnë falas paketën e teksteve shkollore janë nxënësit rom dhe fëmijët minoritar, të cilët do të pajisen me to në ditën e parë të shkollës. Rimbursim në masën 50% përfitojnë nxënësit e familjeve që trajtohen me ndihmë ekonomike. Shpërndarja e teksteve shkollore do të vazhdojë deri më 15 shtator, duke u dhënë mundësi nxënësve të tërheqin ato edhe në javën e parë të shkollës.